A bon që muslimani ditë në xhumat ngrej duart khatibi dhe xhamati. A bon ditë në xhumat nuk bën me ngrej duart, pra me bë dua dhe me ngrej duart khatibi ose xhamati. A mund nëse xhamatliu lutet në vete, nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht. Nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht, sepse origjina në dua është që me ngrej duart. Kështu që s'përbën asnjë lloj problemi. Ama nuk lejohet që hoxha në hutbe me ngrejt duart me bo dua bidat. Nuk lejohet që xhamati kur hoxha thot o Allah fali musliman dhe muslimanët, o Allah thot xhamati amin. Amin, është bidat haram, s'lejohet. Sepse një gjë të tillë nuk e ka po pejgamberi sa sem dhe sahabët, shokë të pejgamberit, kanë ndaluar nga kjo vepër. Kur e ka pa një sahabi një njerëz që po bënte dua me duart ngritura. Dhe xhamati kishte ngrit durt, ka thonë u thafshin ato dur. Dhe sipas me dhëbeve është ndaluar. Edhe me dhëbet e ndalojnë një gjë të tillë.